Kjo piktur është një frymëzim për të gjithë. Mes 3.000 punimeve të prezentuara në një ekspozit, ishte ky realizim që u vlerësua me çmimin e parë, ku mesazhi për cilë ishte ndihma humanitare ndaj të mëshuarve. Piktura i përket një 16-vjeçari, i cili tregon se ka nisur të vizatoj para 5 vitesh, ndërsa shprehet se ndjeti vlerësuar për kontributin e tij dhe është i vendosur për të vazhduar punën e tij humanitare në të ardhmen. Piktura ime flet për një grup njerëzish, për shembull, që ndihmon një zonjë të mëshuar në nevojë, duke i dhënë disa pako për të jetuar sa më mirë dhe më lumtur. Si ndihesh ke marrë çmimin e parë? Jam shumë i lumtur. Ekspozita kombëtare e vizatimit Fëmijët dhe Kryqi i Kuq ka si qëllim promovimin e vullnetarizmit dhe solidaritetit. Në këtë garë morën pjesë nxënës nga të gjitha shkollat e vendit. Në fjalën e tij, presidenti i Kryqit të Kuq, Ylli Alushi, përshëndeti kontributin e tyre, ndërsa theksoi rëndësinë e vlerave humanitare në shoqërinë tonë dhe nxitjen e solidaritetit ndaj njerëzve në nevojë. Ne bëjmë luajmë rolin tonë materialisht me aq sa mundemi, por nëpërmjet shembullit ton ne kërkojmë të përhapim idenë që të gjithë duhet ndihmojmë, të gjithë duhet kontribuojmë, sepse kështu do të jemi një shoqëri me të vërtetë me vlera humane.